Letter de Motra, Mirsi Ugeta dhe Mirsi Rutashila. Pas një kohë gjatë që me një pjesë për jush nuk kisha patur mundësi të takohen. Kënaqësi të takohemi sot, këtë javë, ku dy ngjarje të rëndësishme kanë ndodhur për Partinë Demokratike dhe opozitën. Pas një periudhe ku rruga e konfliktit dhe përçarjes i mërziti dhe i bëri pesimist demokratët. Bashkimi i Partisë Demokratike të Hënën dhe bashkimi i opozitës në një front të përbashkët dje janë dalje nga arsira ku ishin futur gjithë bashk, duke bërë kështu atë që presin prej kohësh demokratët, opozitarët dhe çdo shqiptar i ndershëm. Pa bërë histori, me atë që ka ndodhur në këto dy vite në Partinë Demokratike, ku shumë për nesh për këto zhvillime ka ndarë mendimet ndryshme, që na përçan dhe na futën në konflikt me njëri tjetrin, nuk dua ta fshem krenarinë që dhe njëherë ne demokratët treguam se kur bëhet fjalë për Shqipërinë, ku bëhet fjalë për interesin e qytetarëve shqiptar, dim t'i kapërcejm vështirësitë. Ne fatmirësisht u ndërgjesuam të gjithë bashkë se ajo rrugë ishte rruga e gabuar. Ka një pjesë të vogël prej nesh që mendojnë akoma se rruga e bashkimit nuk është rruga e duhur. Nuk duhet i flasim atyre as me mbledh dhe as me inat. Ata janë miqtë dhe shokët tanë që kanë bërë betejë së bashku me ne. Ne gjithë bashkë kemi një detyrë, duke nisur nga unë i pari, ti ndërgjegjësojmë se përçarja nuk është rruga e duhur. Bravo! Jo vetëm për Partinë Demokratike. Bravo! Jo vetëm për Partinë Demokratike, sepse ne nuk jemi këtu vetëm për Partinë Demokratike, por nuk është rruga e duhur për Shqipërinë, sepse ne këtu jemi për Shqipërinë. Ne jemi këtu sepse duam të jetojmë në Shqipëri. Prandaj duhet t'i ndërgjegjësojmë të jenë kranesh përballë Edi Ramës. T'i ndërgjegjësojmë të jenë kranesh dhe kranë njëri tjetrit, sepse vetëm ashtu jemi më të fortë. Vetëm ashtu hedhim themelet e nevojshme për ndërtuar projektin fitues për Partinë Demokratike, dhe fitoria e PD-s është objektivi që bën këto burra dhe gra bashkë në këtë sallë dhe mira tjerë jashtë kësaj sallë. Bravo! Bravo! Po t'jemi të gjithë bashkë nga sot e të nisim punë pa u ndalur, derë më derë, në 2025-ën, PD duhet dhe do t'jetë fituese e zgjedhjeve. Bravo! Jo thjesht se ka ardhur momenti, por se Shqipëria ka humbur 4 vite të çmuara. Unë jam dëshmitar në vetë parë i sakrificës dhe betejës që ju, të gjithë ju, kemi bërë në vitin 2021. Në atë betejë, vetëm duke patur në krah njëri tjetrin, ne punuam dhe arritëm të fitojmë mendjen dhe zemrat e qytetarëve të Elbasanit. Të njëjtën gjë duhet bëjmë edhe këtë periudhë që na ka ngelur deri në zgjedhjet e ardhshme. Do duhet të fitojmë mendjet dhe zemrat e çdo qytetari të ndershëm të Elbasanit, këtu në Elbasan, por sigurisht edhe në gjithë Shqipërinë. Të qytetarëve që e duan ndryshimin dhe e presin ndryshimin, punojnë për ndryshimin. Nuk dua të flas se sa ke qeverisë Edi Rama, sepse kam bindjen e thellë se ju e ndjeni më shumë se sa unë apo kolegët e mi deputet. Dua të jem i vërtetë. Vështirësit më të mëdha gjatë kësaj periudhe gjatë në opozitë i keni kaluar ju, demokratët, antarët e Partisë Demokratike. Ne ndonjëherë, leadershipi i partisë, edhe për shkak të vendimeve të gabuara tonat, ju a kemi shtuar mundimin. Dhe nuk është asnjëherë e tepërt edhe të kërkojmë ndjes që nuk i kemi bërë gjërat gjithmonë ashtu siç duhet, ashtu siç ju keni dashur, ashtu siç ju keni merituar. Bravo! Pra ta ju me thëmë të gjithë të ndërgjeshëm, se qëfar po bënë, apo qëfar i ka bërë Shqipëris Edi Rama gjatë gjikëture të viteve, do duhet që gjithë bashkë, në datë 20 shkurt, ora 5:30, të jemi të bashkuar
në sheshin qëndror të Tiranës për para kryeministris. Jo thjesht për treguar se ne reagojmë para padrejtësive, po për të dhënë mesazhin se të bashkuar jemi më të fortë dhe dim të japim përgjigjen e merituar ndaj çdo padrejtësie që na është bërë gjatë gjithë këtyre viteve. Elbasani duhet i prit 20 shkurtit. Ju që jeni në këtë sallë dhe shumë e shumë shtetarë të tjerë që do të na bashkohen atë ditë, sepse shtetarët e Elbasanit kanë shumë për të protestuar, kanë shumë arsye për të reaguar, sepse edhe pse një zonë me shumë burime dhe me njerëz punëtor, Elbasani është në hartën e qyteteve ku varfëria po pamundson jetën e shumicës qytetarëve. Kanë bindjen e plotë se strukturat e partisë dhe qytetarët e Elbasanit që na janë bashkuar në takimin e sotëm do të ftojnë në protest jo thjesht demokratët, por çdo qytetar të ndershëm të Elbasanit. 20 shkurti nuk është protesta e demokratëve apo e partisë demokratike, por është protest e çdo qytetari që donë të jetojë në Shqipëri dhe donë që të ardhmen e familjes ti të ndërtojë në Shqipëri. Nuk dua të zgjatem shumë, sepse fjalët i kemi pasur të mbath, siç tha dhe kolegu Boçi, gjatë gjithë këtyre viteve, sa ndonjëherë edhe ju kemi lodhur. Tani është koha për veprim, tani është koha që të jemi gjithë bashkë, ne jemi të nderuar që ju kemi patur në krah gjatë gjithë këtyre viteve, ju do na keni në krah dhe do të bëjmë gjithçka që Partia Demokratike të kthehet në forcë fituese, në forcë që do të udhëheq Shqipërinë drejt Europës. Bravo, bravo! Ju përshëndetur të gjithve, ju ftoj edhe një herë në 20 shkurt, ora 5:30 përpara. Bravo! Fjalën e ka sekretari i Partisë Demokratike, zoti Kamonota. Bravo!